Mos ka shku atje. Ku jeti sot? Sava, aty në dhomë. Gjumit e? O mag, ba mai kafe tamel bre. Ai, un që të gjitha cahat. Ba një bëj Katerin bën tamel. Sto. Ti e mëjtën me fitu se ke reziku ma shumë. Qu ba mai ti ma kjot kafe në Unë e janë. Qu, qu. Qumë e, quba ma. Hat. Qumë se ti e mëjten, ti e ma. E thasht, ti e femër, e thasht ato që a ke mëjten e mëjten. Oj, regji, a moj me dalë, a me dhe e ta lakë. Së përndësua, ta. A moj me dalë, se më do këtë mërë dita me shku më lakë. Po vesh në ta asin kjo. Në ta. A të mos në regull je? Jo, jo, nuk jam regull, pa ma thonë. O e gji, a mon është më madhon një konfirmim veç. Veç a mëj me dola, as mëj me dola, du na me nejt halo. O nuk dola, erë jam pa më thonë, se si jem të nejt me prish në fund. Po s'ki pëse me prish, mëse është filmimi që kam dola, one. Kush ka fitu, kush ka fitu? Po veç e thasht atë dhe bama ti kafen, se më e tanë, se kjo femë, normal dhe ato... Po ja, bama e thasht... Njojnë thasht atë dhe bama i kafen. Si një avën e, pa nominim si di avë... Fitova, Oken! Dikur ka me komentar, Okeni! Jo, jo, së më vinë. Se si tu se ma lamë, Fitova. Ej, që në ta shi shdelë? Le, për të... Që ta shkri dhe emrin tënë, që të masim e të dhe ti? O, falim dhejë. Ska përse? Bane je, jo i. Ame jo e kia? Jo, jo. Urna? Lirë, lirë, lirë. A do bëma të ashtë? Tamel, bëma. A bëm vishti me këtë që kajtë. O, jo, bëma tamel. A një akëshirë të që të tani? Po bërë... Fitova. Ku shumë bëni me? Ko shumë. Ku është ajo ve? Më bëjë në lërë si tashtë. Veç që kajtë në vëcej tani do. Si ka jetë, vesh një gjyra. Pa. Me pëshi jashtë? Asjeve, me pëshi? Si, me pëshi. Mba një ka atë poshtë, ka me kontrolu. Ka hem të hem, se komi njën. U zdi ku mi kanë vjetë cigaret, ala. A i ka të ljashtë, jarë? Jo, mua burë, shka më nevojnë për toalet. A i ka të ljashtë në barë? Po, po qatë më bëjnë këtë qëtë.